figura e Martin Camajt si studiues dhe shkrimtar, zënë i vend të shjuar në kulturën kombëtare shqiptare. Don sa i jetoj larg lexuesit të tij natural dhe i munguan efektet e recepcionit, prapse prap letërsia e Camajt e përmban mjaft të gjallë, bashkëbisedimin me lexuesin e tij shqiptar. Shtëpia botuese Onufri, në vitin 2010, solli veprën e plotë të Camajt me rastin e 85 vjetorit të lindjes së shkrimtarit. Mbas botimit të kolanës me veprën e plotë të Martin Camajt, Rishtazi botuesi vendosi të risjell veprat e tij të plota në formatin e përhershëm. Janë 11 libra që kanë dalë tashmë në treg, lexuesi ka marrë në dorë. Është një botim që ka risjell botimin e plot të kolanës që pati një veshje tjetër që si thua ishte një veshje ceremoniale, një botim në kopertinë të fortë, por tashmë vëllimet vinë të ndarën në titujt veçantë dhe ka pasur një lloj riorganizimi, le të themi, të titujve. Është një botim që do thosha është më i ploti që vjen në Shqipëri, pasi në vitet 90 mbrapa ka pasur edhe botime të tjera. Ka pasur botime jo vetëm në Shqipëri, ka pasur në Kosovë, në Itali gjithashtu, por nuk kanë qenë të plota, kanë qenë të pjeshme. Ajo që farë është karakteristike e botimit të plot që Onufri sjell është që ka edhe një aparat shoqërues, i cili është bërë me angazhimin edhe kontributin e njësër autorësh, kritikësh, artistësh, shkrimtarësh të njohur. Do fillojat përmendja këtu emrat mirë njohur se që janë Ashi Pipa, Ernest Koliqi, Ismail Kadare, shumë studiues të tjerë duke përmendur Ardian Drecën, Ardian Marashin, Dhurata Sheri, Persida Aslani, Blerina Suta, ka artistë të tjerë që kanë kontribuar me punën e tyre. Do përmendja që në kopertinën e kolanës të veprës së plot është përdorur një imazh i punuar nga Ibrahim Kodra që është në ballinën e veprës. Gjithashtu ka edhe një portret tjetër që është bërë nga Gjelosh Gjokaj që është vendosur në pjesën e mbasme të kopertinës së librit. Pra kanë qenë një sër emrash, një sër personash që kanë kontribuar me punën e tyre për të realizuar një botim të tillë, domethënë sa më të plot. Teksti është pajisur me një fjalorth që ka të bëj me shpjegimin e fjalëve të ralla apo fjalë formave dialektore, sepse si që dihet Martin Camaj është një shkrimtar që ka shkruar në variantën gege, që është, më thënë, i përdorur në rrethet letrare në Shkodër, në atë kod, më thënë. Qëtu që duke parashikuar një farloj vështirësie që mund kishe perceptimi i gjysorit Camajt, është pajisur edhe me këtë fjalorth. Martin Camaj vjen si prozator, si poet, si narrator, vjen me novelat, vjen me poezin, me dramat e ti, me romanet gjithashtu. Prandaj, në këtë aspekt do thosha që Camaj nuk është një mister për të zbuluar në kuptimin që fjala mister mund të marrë ndonjëherë si diçka e fshehtë apo e errët. Do thosha që po vjen i plot për të kuptuar, po vjen i plot për të njohur në një plan më të gjerë, për të bërë më i kapshëm. Edhe në këtë aspekt ishte edhe ajo që përmenda pak më parë që i vjen në ndihmë fjalori leduesit për ta kuptuar më mirë e për ta ndihmuar në orientimin e tij në lexim. Libri për rallat e tranzicionit shqiptar me autor profesorin e politikës në Universitetin e New Yorkut në Shtetet e Bashkuara, Shinan Sirama, është sjell për lexuesin shqiptar nga shtëpia botuese Princi. Autori me një gjuhë serse përcjell përmes këtij libri atë që ai e cilëson si njërën prej krizave më të rënda që kalon Shqipëria, dështimin e ndërtimit të shtetit të duhur. Kjo është një analizë e hollësishme e tranzicionit shqiptar. Duket titulli si paradokse, shënohet për rallat, por kjo është bërë për një arsye që të shpjegohet absurdi shqiptar i tranzicionit. Edhe profesor Rama merret me konceptet e elites politike dhe të Paris politike, që ky term i fundit është një term i shpikur për vetë atij i krijuar Enkas për primitivitetin e drejtimit të shoqërisë shqiptare dhe të shtetit shqiptar nga një oligarki politike dhe kleptokratike e cila po e zgjat tranzicionin në mënyrë të pafundme me gjithë plagët e veta bashkulltare të
të pakrahasueshme me asnjë vend tjetër të lindjes. Aty ndeshen koncepte të tilla si koncepti i mandragorave të Machiavellit apo koncepti i mendësisë ose mentalitetit katundar të Ibn Khaldunit, sepse të gjitha shkaqet e këtij mosfunksionimi të liberalizmit ose kapitalizmit shqiptar është mendësia ose mentaliteti i thellë katundar që sundon në parim politike të Tiranës. Pavarësisht të ndryshimeve që janë bërë këto 20 vite tranzicioni, sepse asnjëherë rrota e historisë nuk ecën mbrapsht, sepse nuk mund të thuhet që edhe nga viti 40 deri në 90 nuk kemi ecur përpara në disa drejtime, por problemi është që mundësitë e kësaj shtresë politike që etiketohet si paria e Tiranës për ta bërë shtetin sa më funksional dhe jetën e qytetarëve më të lumtur, më të begat, kanë qenë të shumta, po ato kanë dështuar për shkak të koncepteve dhe parimeve nga cilat janë nisur, duke shfrytzuar këtë mentalitet ose këtë fshatarizim të qyteteve shqiptare në interes të mbajtjes së pushtetit politik, si njëra palë si tjetër. Në përgjithësi kanë munguar këto 20 vjet dhe ky është një libër në këtë kuptim është sui generis, një libër i rrallë sepse e thot të vërtetën, duke përdorur edhe instrumente shkencore të saj të vërtetë, sepse vetë autori është një profesor i politikës, domethënë në këtë kuptim shumica e oligarkisë politike shqiptare, politikanëve shqiptar janë në nxënës të tipe, janë nxënës kishi sipas mendimit tim. Edhe duke përdorur instrumentet e funksionimit të demokracive, përgjithsisht liberale, ai arrin në këto konkluzione. Ky është një libër që do të jetë për shumë kohë në tregun shqiptar dhe në duart e lexuesve, dhe botime të tilla janë shumë të rëndësishme sepse edhe botimet e mëparshme që janë bërë të kësaj natyre janë shkruar nga persona të cilët kanë qenë të anshëm, nuk kanë pasur instrumentet e politikës, nuk janë nisur nga një bazë teorike e formësimit të ideologjive që funksionojnë në vështetet ndryshme.